Ai, doktor Arjone. Jussin. Mirë të që shi, a i mirë, që shi ki grunë? Mirë, apo një lëdhesh, u gëzova ty beqit po, ma një me në që jërë. Edhe më në gëzova, dhe të shi, a i mirë, mirë, shtë është. Hajde, u kurin. Shë që që jërë. Por noni, për që ka këti orë? O, doktor, së po të ibre të qysh, i në orë, a i një mirë, jo krejtë. Po, po, mirë, mirë, mirë. Doktor, kjo bre shpesh për deli ashtë natën. Por ne deli bre jashtë, pëse në mrena nuk është edhe mirë në najtën. Jo, jo, jo jashtë kështu, edhe, po ashtu. Po del, nërvjeti bre, po apetin, qysh mi thonë bre? Po pëshurët bre, doktor. A, urinim, po urinom, urinom, po, po. Qyrë që janë se ftyrën ma më, po s'kam që me më bërë. Edhe kjo, a është moti? Vallohi, zdi, veç, na është ta gjithë të pëshurë, veç se ku me tu, si kur pranë, qëllëm kësh pas bërë. Krejt, po plove kësh bërë asaj dhe e rikë. Nësa, nësë ka po ondërë se po pëshurë në bashkë, që dikun e të në të ka pëshurë tyje, apo piskajt, apo... Ja, mu ja, në kava që të krevesh. Ka pa ondër, ki pi ondër. Ista një lujica, dhe ne më ka frikta, ne më në ashtë të loj pi ondër veç. Sa pi ondër, pi ondër. Zdi, mëse kome që dhe më kë? Kesh mëse prek, se pa i ka të duse lo. Mësë po del, ati që ka mëndu në bashkë që është të shetitën, edhe të një ondëra, e ka bu, e ka këtu se është natyrë, edhe u lagën, anë. Po thua? Po, po, ashtë. Qa është dhe, doktor? Qa është përshë nuk ona, jo, se Ani, unë e kom një që ti, adin, që shme thoi, ja, unë men njerëzve që tu farë probleme, shë që tu farë smuja, shë që tu farë, apo më një mërë la hilje, si kur vlau tem, po thamë, si kur djoli tem, si kur kuj dush tem e dikuj mi thonë, si, a ko pre mundësi pre me janë mejt, di që shme janë nolë, pak, adin, bile ju qa qëru me po. Jo, jo, do të kemi sukses, ta, unë si e marë në terapi, mo kur s'ka me ndodhë kjo. Veç duhet disa terapia me artën e edhe mi bojë mu kur s'ka me ndodhën e. A je i sigur të lahilje? Sigur, 100%. O bohë që ta thmi tua lahilje që mos bësh bili krejt, mos të bërë që është nuk aushin krejt që dhe pak bili adin. Jo, jo, jo. Se ku sa qebe në kumlo doktor sa senin so këllë i madhe ka po shumë, ka të astru. Jo, për me shëru, kur me shëru, nësë në herë ndodhë në qyshë, diku ma tishtë ndodhë, po a kështu ka me shëru plëtsisht. Hajtë bërë marrë shpejt, dhe qysh. Po, hajtë po qëmë, hajtë bërë marrë në terapi. Hajtë qëka, lajës. Marrë dëktër që shë pëtëm. Kër jëmë kohë i ri, dhe i kështë ti nuk kohë, për qëta, ka penin. E dhe bëlla, kër jëmë kohë në ri, një katër një apmin mu kanë posë. Kër jëmë i konë, lejnë ato kër jëmë i konë, tash, qëte, tash. Neja? Që po, që të nëjnë, hajtë. E bëjmë një terapi, nuk vënohëm pritëqër. Apo? Po, më re që shja, që të vyjnë a i se doktor thirë. Po, po, thirë, ja. Hajë, po në rohë që ke letër e gjitha dhe qështu e këqyra, dhe në të këqyrë të qëritin që shto, veç kur i kom thonë burit jam, që shpia atje, kjoj drejt që din me ledzunë në ti, se më ka pas nërë boba për shkullë, dhe vizë një vjetë jem shkullë dhe jem nërë. Ta në që nuk i një po që një ardhë këto e. Apo, a? Po, a i kjoj një manë shumë. E shumë, a si ku. Ka, pëse që ka mu zatit një lashke dhe s'ki me bojt moder që shja ke bojt deri me tash. Uj, qa kjoj më rje. E, po këto ka gjithë shka, ha? Këto për gjithë shka dim. Ha? Këto për gjithë shka dim. Qysh dim? Dim gjithë shka, dim me mjekësie, dim me tana lojt e terapive të smundjeve i bojna, mirë me edhe me letrat fatit, edhe me fidxan edhe me tana. O, e këtu tasuritat këne janë? Po këto jenë letrat e fatit, që të kalëzojnë pra fërsër qëfa problemi kite edhe a mund është muzatet një lasht ati problemi. E qysh, jo, këtë burin të jam këti mjanojnë shurën me këtë letra, qysh? Jo po, këto nuk mund mjanojnë shurën ati, për mund me të kalëzojnë pra fërsër ku e ka i lasht, na i ka i lasht, këto është noshe, qëfa problemi ka, a është bash i smuta, nuk është i smuta, e qështë. Qas për dishisht edhe jo? Ja, po këtë tana jo. Allah, Allah. Në jam me qyrë pak mua, pëthu për në foka, pëthu për qasim. Hajt, për t'i këshirë, t'i këshirë që për bërë të anë, nëse të ka hi kje farë më shtu, sa t'kësi që i ka për tërja. Vec, t'i veq e t'so vetë, dhe s'ki nevoj më mirë me problem. O, mi pofti punë të mija, dhe t'i shetra në më ti, unë bile e furt jam.
ku që kam jikë, që kam jikë. Po do kësh valoj, si e shumë e stresume edhe e ka flet në stres. Që mërë një letër, menu për plaktonin edhe mërë një letër. Që kam e menuvi që ajë nëllet shura, s'kam jam e menuvi të të se, ajë që qëto. Kjo do një letër që... Valla, nuk me më thonë që kjo njeri është i smut, ja. O, ti që që të mese të shumë që i shpirë, ti alla vishtë kështë është, a? Ufa, në që ako? Kjo ka krejt prej të shtimeve. O, është ka e bëm vishë muftof prej të je. Hajde, unë. Ata pyllim të një. Që që më në? Ne? Po. E, doktor, halim një. A, do të më në? Po. Që tu do të shtrinjës ti, është du është me hekë që të polte, edhe do të shtrinjës, edhe do të fillon për herë terapijë. A, me hekë, a? Po, me hekë, me hekë, me hekë. Po, mirë, doktor, a bën me furë diçka me juve? Po, që i s'bën me furë, që i s'bën. A, më një mirë, doktor. Furë. Unë nuk kom kërgjot, doktor. Unë jëmë shleshe mirë. Po, që e vërë shtrigulli ka jeme, që 25 vjetë me ta, që të më ka arë shpirti, s'pë duhla me fjetë me ta, ato s'ko kushe jetë për me. E, nuk dita që ka me bo, e ljau ka i ti, të ashtë bëli, dhe të largohat. Po, kushtë të mësoj, ti kështu dhe? Unë ka mësu një shëtë jeme një farë të ahiri. Që, po, po, da, e. A s'ki, ku gjo s'ki, e, po, për të rapinë. Ja, shë mirë, si mëla, jem. Po, da, e, mirë. Pra, njerë, pra, s'po vëmë terapi, u lë poshoj pak se na duhet mi tërgua sënën se kemi po një terapi mu vanua këtë pak, adhe? E, që përse të tërë? Edhe ta shkoj për marrë asistente, edhe ti projekt kësëm se jenë terapi, apo? E, mirë, falimin të tërë. U që të tërë? Po, që tërë. E, falimin të tërë. Që tërë, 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 që tër